Opozita e ka bërë apel prokurorisë speciale kundër korrupsionit e të ish-ministrin e shëndetësisë Ilir Beqaj si përgjegjës kryesor për konvencionin e sterilizimit. Ish-kryetarja e Komisionit të Shëndetësisë Albana Vogshi deklaroi se Beqaj ka firmosur të gjitha dokumentat që lidhen me këtë konvencion, përfshi edhe kontratën e sterilizimit. Ilir Beqaj nuk shpëton dot nga ky koncesion, pra nga inseneratori i shëndetësisë, pra që është sterilizimi, ka kudo gjurmën e tij, ka dorën e tij, ka urdhrin e tij, ka firmën e tij. Pra për aq kohë nuk fetohet Ilir Beqaj, hetimi i prokurorisë është i pa plot. Nërsa mjeku Ilir Alih Mehmeti, i cili drejton departamentin e shëndetësisë në Partinë Demokratike, ka vënë dukje elementet e këtij koncesioni që kanë sjellë mungesën e shërbimit ndaj qytetarëve. Ali Mehmeti solli në vëmendje rastin e spitalit rajonal të Durrësit në vitin 2019, ku drejtoresha e këtij spitali kërkonte të mos kaloje numri operacioneve të parashikuara për shkak të detyrimeve që buronin nga kontrata e sterilizimit. Nëse numri ndërhyrjeve urgjente në një muaj rezulton më shumë nga parashikimi, si dhe më shumë se buxheti mujor i planifikuar këtu është halli, shefi i shërbimit i detyrohet duhet të ndryshojë numrin e ndërhyrjeve të planifikuara. Pra i kërkohet një mjeku që të mos japë shërbim shëndetësor. Ndërsa deputeti demokrat mjeku Tritan Sheu kritikoi qeverinë se me konvencionet në shëndetësi, duke nisur nga çekapi tek sterilizimi, janë krijuar monopole subjekteve private të financuara nga shteti, që nuk kanë sjell përmirësim të shërbimit shëndetësor.